fort lumturi. Dashuria e shprehur me vepra ka qenë, është dhe do të jetë elementi i njohës dallues i të krishterëve, si dhe i unitetit të tyre si gjymtyrë të të njëjtit trup në Krishtin. Tema e dashurisë së krishterëve trajtohet vazhdimisht sepse e përbën boshtin e jetës së krishterë dhe është burimi pa shterur i kishës sonë në shekuj, pa kufizim, kohë, vendi apo kategori e njerëzish. Sot, në fragmentet e apostullit, por kështu edhe të ungjillit, si dhe të jetës së shenjtorëve, anargjent, dashuria e krishterë shfaqet si element bazë i mesazheve të shumta që na përcjellin sot në ditën e Zotit, në mbledhjen tonë adhuruese këtu. Apostull Pavli në fragmentin e sotëm të letrës së tij drejtuar të krishterëve të Korinthit trajton dhe formulon kaq bukur dhe kaq ndjeshëm dashurinë e krishterë brenda një organizmi të gjallë, njerëzor hyjnor. Të krishterët janë trupi i Krishtit. Dhe veç ata janë gjymtyrë të këtij trupi të Krishtit dhe kanë si krye vetë Krishtin. Kjo është kisha, komuniteti i krishterë. Perëndia u dha antarëve dhuntit të ndryshme dhe role dhe detyra të ndryshme. Disa i bëre apostoj, disa mësues, disa profet, disa çuditëbërës, disa shërues, disa ndihmëtar, disa kujdestar, disa folës gjuhës tuaja. Por të gjithë këta janë në një unitet. Jetojnë duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, në funksion të njëri tjetrit dhe në funksion të tërësisë së trupit. Të gjithë të bashkuar mes tyre në larmi dhuntish nëpërmjet dashurisë në Krishtin. Trupi, pra i gjithë trupi është shoqëri dashurie në Krishtin. Dhuntit, detyrat, rolet vlerësohen në lidhje me dashurinë. Nuk do të vlejnë në qoftë se nuk përmbajnë dashuri. Kështu apostulli thot, si kur të flasë gjuhët e njerëzve dhe të engjeve, e të mos kem dashuri, u bëra si bakër që kumbon, asi qimbal që qiret. Dhe si kur të kem profetësi, dhe të di gjithë fshehtësit dhe çdo dituri, dhe po të kem gjithë besimin, sa të lëviz nga vendi malet, e dashuri të mos kem, si jam asgjë. Edhe si kur të ndaj gjithë pasurin time për të ushqyer të varfrit, edhe si kur të dorëzoj trupin tim që të digjet, e dashuri të mos kem, s'më bën fare dobi. Pra, ky është kriteri jetës si që shikojmë për. Dashuria bashkon dhe nuk izolon. Në fragmentin e sotëm ungjillor, Krishti na kujton se dashuria rrezikohet nga Satanaj, i cili jo vetëm që nuk e ka këtë cilësi, por përpiqet ta shkatërrojë këtë cilësi edhe tek njeriu, sepse siç di, të gjithë njerëzit e kanë të mbjell dashurinë. Në rastin e të dy demonizuarve, këtyre dy personave të robëruar nga demonët, ndodh kjo gjë. Ata shfaqen të tjetërsuar, të egërsuar dhe të kallin frikën. Por Jesu Krishti si biri i Perëndis dhe krijues i gjithësisë, shfaq dashurinë e tij këtu. Shfaq këtë dashuri duke i çliruar, duke i pastruar dhe duke i paqësuar. Ndërsa në biografinë e shenjtorëve që kremtojmë sot, Kozmaj dhe Damianit, anargjend, por edhe në jetët e gjithë shenjtorëve, na shfaqet dashuria e krishterë në përditshmërinë e tyre, në profesionin e tyre, dhe në vendin e tyre. Dhe në rastin konkret të shën Kozmaj dhe Damianit, anargjend, dhe në profesionin e tyre si mjek. Ata e ofronin këtë në botë, duke ofruar falas,
drejt çdo krijese, të krishter ose jo të krishter. Këta dy shenjtorë që ishin edhe vëllezër dhe banonin dhe ishin në Rom, ishin nga Roma, me profesion paramjek, kryenin shërbime humane, por pa u paguar, nuk dëshironin të merrnin pagesë ose shpërblim. Pra nuk merrnin para as të varfërve, por as të pasurve. Dhe në qovë se të pasur t'i detyroni që të mernin një loj shpërblimi, atëherë ata e mernin dhe u a jepnin të varfërve apo dhe të smurve. Por të smira e mësuesit të tyre dhe disa mjekve të tjerë që bashkëpunonin, i qoj dere aty sa t'i vristin këta dy shenjtorë. Sot ne kujtojmë këta dy shenjtorë mjek për dashurin e tyre pa hipokrizi, dhe që u bën kështu mrekullibërës dhe shërues pa pages. Një shembull shumë dobiprurës edhe për ditët e sotme. Shenjtorët dhe të gjithë shenjtorët thyejnë mendimet utopike apo dhe kundërshtimet që tregojnë se dashuria në Krishtin është realizueshme. Pra nëse mendimet të ndryshme thënë që kjo është dashuri utopike, pikërisht këta shenjtor, jo vetëm ata të sotmit, por të gjithë kohërave të rëgojnë që kjo është realizueshme dëshira, dashuria në Krishtin, dhe dashuria pa interes. Dashuria me vepra gjithmonë është e shfaqur si element dalues i shquar i të krishterve në shoqëri ku jetonin. Madje në shekullin e dytë, Tertuliani, një jurist nga Kartagjena, thot për shkruan këtë karakteristik: për kujdesja jon për ata që ndodhen në nevoj, pra ushtrimi i dashuris, u këthyje në një fenomen dalues tonin për në kundështarët tanë. Kundështarët thonin, shikohë se sa shumë dashuri kanë këta për njëri tjetërin, ndërsa ta urren për vdekje të tjerët. Krishti madje edhe kishte thënë: prej kësaj do t'ju njohin ju të gjithë se jeni nxënësit e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. Dhe kur themi për njëri tjetrin, jo vetëm mes nxënësve, pra mes njëri tjetrit, por edhe për ata që nuk ishin nxënës, dhe për ata të tjerë. Sot ne ftohemi jo thjesht që të flasim për dashurinë, por ta jetojmë këtë dashuri në jetën tonë dhe në shoqërinë tonë, në familjen tonë dhe kudo. Ta bëjmë të dukshëm dhe të prekshëm këtë Krisht, i cili nuk është utopik fare. Zakonisht, kur bëhet fjalë për dashurinë, mendja e disa njerëzve shkon tek lëmosha për të varfrit. Në fakt, kjo do e padrejtësonte dhe do ta kufizonte jashtëmase vlerën e madhe që ka dashuria. Si shtot para dhe kryepiskopi Anastas, ka mira mënyra me antët të cilave dikush mund të shfaq dashurin e ti. Dhe ne prej 25 vjetësh e shikojmë të dashurit të shfaqet në forma nga më të ndryshmet. Në qovë se dikush në thotë edhe fjalë të ashpra, apo dhe na ofendone, na shanë, në vend që të zemërohemi, duhet të përgjigjemi me butësi, ndoshta dhe në heshtje, edhe kur na padrejtësojnë neve personalisht. Kur nuk mburresh për arritjet e tua dhe nuk e cmir të tjerët për sukseset e tyre dhe nuk e grindavec as dyshues për keq, atëherë kjo tregon se ke dashuri. Dhe kjo dashuri ka bazë. Duhet ta vëmë pra mendjen ton në punë për të gjetur mënyra dhe raste që të shprehim këtë dashuri që ne kemi, apo edhe këtë përpjekje që ne kemi për të ngjarë Krishtin. Dashuria ka kuptim të gjerë. Dhe si thot apostull Pavli në fragmentin e sotëm apostolik, na shpjegon dhe na frymëzon. A i thot, dashuria është zemërgjër dhe bënd të mira. Dashuria nuk ka smirë
dashuria nuk mburret, nuk fryhet, nuk sillet shëmtuar. Nuk kërkon të sajat, nuk zemërohet, nuk mendon të keqen, nuk gëzohet për padrejtësin, por gëzohet për të vërtetën. Të gjitha i mban, të gjitha i beson, të gjitha i shpreson, të gjitha i duron. Po, dashuria kur nuk bie poshtë. Dhe ai këshillon në vazhdim, ndiqni pra dashurinë dhe lypni me zell dhuratat shpirtërore. Duke mbyllur, le të kërkojmë ne nga Perëndia fuqi dhe frymëzim për dashuri. Të studiojmë ditë për ditë shembullin e Krishtit duke lexuar Dhjatën e Re. Të shohim imazhin e Krishtit tek çdo njeri. Të veprojmë me ndërgjegje për çdo rast, si edhe për një gotë ujë të ofrojmë, apo rroba për ata që nuk kanë, apo një fjalë të ngrohtë, apo ilaçe, apo vizita të cëmurët apo të burgosurit, apo të ofrojmë ndihmën tonë të mendjes, ndihmën shpirtërore apo edhe të trupit. Sepse dashuria bën çuditëra, dhe me atë dashurisë ne do të shikojmë vetë Zotin. Amin.